Dashur bashkëdhetar, sot kemi ardhur në mjediset e Universitetit të New Yorkut, pikërisht në zyrën e profesor Shenazi Ramës, një personalitet i shquar i kulturës shqiptare dhe amerikane. Profesor Shenazi Rama është drejtor i programeve të masters në Departamentin e Politikës së Universitetit të New Yorkut dhe njëkohësisht zëvendës drejtor i qendrës Alexander Hamilton për ekonominë politike. Jep mësim në nivelin pasuniversitar në Universitetin e New Yorkut, që është një nga universitetet e mirë njohura, jo vetëm në Amerikë, por edhe në botë. Profesor Rama, Shqipëria është në prag të zgjedhjeve, cili është mendimi juaj, jo vetëm për partitë politike kryesore që marrin pjesë në fushatën e zgjedhjeve, por dhe për partitë e tjera. Ju drejtoj me këtë pyetje sepse keni qenë bashkëthemelues i Partisë Demokratike dhe njëkohësisht organizues dhe drejtues i lëvizjes studentore për vitet 90-91 që përmbysën sistemin diktatorial për 45 vjet në Shqipërinë komuniste. Po, s'pari të herë ju falenderoj për mundësinë që më jepni për me u shpreh edhe me pas mundësinë me komuniku edhe me diasporën edhe me komunitetin shqiptar-amerikan. Dëshiroj t'ju falenderoj shumë për kontributin të edhvyshëm që ju edhe bashkëshorti juaj, zoti Qemal Zylo, keni dhënë në rujtjen e vlerave të traditave tona shqiptare, në informimin e komunitetit edhe për pjesëmarrjen tuaj shumë aktive në çdo veprimtari. Në lidhje për sa pyesni, unë mendoj që politika shqiptare sot dominohet nga interesa oligarkike, klanore, nga familjet pastra mafioze, të cilat kanë si qëllim vetëm vjedhjen edhe shfrytëzimin e burimeve shtetënore, duke i përdoru të gjitha burimet që ka shteti për pasurimin e familjeve të veçanta edhe të klientëve tyre. Kjo ka qenë në degradimin e institucioneve shtetënore, në kriminalizimin e shoqërisë, monopolizimin e ekonomisë, një emigrim masiv, keq përdorim të burimeve materiale e njerëzore që kemi, dhe e ka fut shtetin shqiptar një krizë të thellë nga cila nuk ka me dalë shpejt. Në lidhje me partitë veçanta politike, të gjithë janë përfaqësues të interesave të tilla ekonomike edhe klanore, edhe janë politikë me mbrojtje ato interesa. Ato nuk janë aty me u shërbyer shqiptarëve, edhe pikërisht për këtë arsye nuk bëhet asnjë dallim ndërmjet forcave politike të pashtuqytun atë majta ose djatha e tjera. Ato janë njerës që kanë hynë politikë vetëm për pasurimin e tyne. Nuk pyt kush për shqiptarët, nuk i intereson kërkujt as njerit për tyne që t'ju shërbej shqiptarëve. Pra ne edhe këto zgjedhje janë të humuna, janë zgjedhje cilat nuk do të na çojnë askon, sepse do të ndrojmë thjesht një ban me një ban tjetër. Edhe pavarësisht nga etiketat, nga emrat, nga mitingjet e shfaqja më shtetjes publike, në thelb të gjithë të janë familje mafioze, kriminel, bandit, që e kanë marrë pen komin edhe shtetin shqiptarë dhe nuk kanë rëndësi ngjyrat, kravatat, kostumet e tjera. Këto janë thjesht ato që kanë kenë gjithmonë, pjesa të keqes, pjesa ma keqe e kombi shqiptarë. A mendoni se një ditë drejtësia shqiptare do të funksionoj arë si për 21 janarin, gërdecin, krimin, bandat e ndryshme? E vërteta e pastër, e vërteta pa hile, e vërteta e qartë është që të gjithë këto janë bashkëfajtorë, të gjithë kanë qenë pjesë e krimit që u lujtë mirë shqiptarët, si që është shembulli më i mirë është Gërdeci për shembull. Në kompaninë e Deli Jorgjit, ose edhe vetëm me Deli Jorgjin, kanë pas pjesë nga Sali Berisha tek i biri, aqësa dhe kunati i ti vdicë nga shpërthimi atje. Por në të njëjtën kohë ka pas segmente shumë të forta të Partisë Socialiste. Dihen telefonatat edhe tabulatet e zbardhura të telefonatave të Edi Ramës dhe zyrtarëve të tjerë, nga Fatmir Mediu te tjetri, nuk ke asnjë politikan shqiptar i cili nuk është i përgjithshëm këtë. E gërdecia është shumë simptomatik për sjelljen e politikës shqiptare. Në çdo rast, në çdo mundësi që kanë pas paria Tiranës, pra këto njerëz që sot e majnë peng popullin shqiptar dhe shtetin shqiptar, kanë tregu se nuk kanë asnjë farë dashurie ose respektit ose për popullin shqiptar,
edhe nuk mojnë parasysh interesat e popullit, e vetëmja gjanë që këto njerës, kjo band, e cila rrjedhet direkt nga, nga strukturat matë ertat, sistemit të kaluam, është thjesht në politikë për me rujtë interesat e veta, këto jarrujnë shpinën e njëri tjetrit, vjedhin bashk, vrasin bashk, i organizojnë gjanat bashk. Edhe 21 janari është një nërë momentet ma tragjike për shemë të tranzicionit. Një po është tragjik sepse shef një kryetar partijet i cili mobilizon strukturat e njerëzve të rritun, të papunve, njerëzve të mirë, të cilë drejtohen nga deputet që kanë genë mundësa edhe dalin në bulevardin Dëshmorë dhe Kombit, mërzu një kryeministër i cili kapë rranë me shpulla generalin e gardës edhe detyron me vra demonstrusit. Edhe mas fakt, çka tregon kjo? Kjo tregon që mungesa e liçmërisë, mungesa e të drejtës, mungesa e një strukture e cila funksionon në mënyrë të pavarur nga përia Tiranës, po që i shërben si popullit, shtetit edhe gjithë qytetarëve, është duke u një në mënyrë thellë dhe mungesa saj është tetë e prekshme. Ço do të thotë kjo, do të ketë drejtësi, nuk besoj se do të ketë drejtësi për sa kohë që në krye shtetit shqiptar të jenë këto politikanë që ne kemi sot, janë Sali Berisha, Edi Rama, Ilir Meta, Fatmir Mediu, Gramoz Ruçi, ky ai gjithë këto pjesat e meturinave të sistemit vjetër. Drejtësia do të vendoset vetëm e vetëm kur populli shqiptar të gjejnë mundësinë që të nxjerrin krye shtetit, djem të vajzat e veta të edukume mirë, njerëz që e kryen detyren e shërbimit publik, sepse kërkojnë respektin e njerëzve, jo sepse kërkojnë me u pasuru duke u marrë me politik, ose sepse kërkojnë për me shërby interesave kriminale duke u marrë me politik. Atëherë do të ketë drejtësi, ajo do të vonojnë edhe do kohë për më ardhë, por borgji vonë e gzanzonë, thejme ne nga Antona, do të kalojnë një periudhe gjatë kohet, le shpresojmë që nuk është aq e gjatë, por do të kalojnë mjaft kohë dhe mas asaj do të kemi mundësinë për me rishikuar gjithë ato momente që kanë lënë gjurmë të madhe në kujtesën popullore, që janë momente kritike të tranzicionit, por që edhe kanë treguar fytyrën e vërtetë kriminale të këtyre që sot sundojnë shtetin shqiptar. Që drejtësi do të ketë, do të marrin kohë, drejtësi do ta bëj populli, do të bajnë shteti, por nuk do të bajnë paria Tiranës, e cila natyrisht është e implikume në gjithë të krime. Çfarë kujtoni nga greva e Uris, ku dihet që lëvizjet studentore historikisht në të gjitha vendet e ndryshme në botë sillin ndryshime të mëdha cilësore në çdo regjim dhe ju së bashku me studentët e tjerë në periudhën e diktaturës më të egër komuniste që sundoi Shqipërinë, morët pjesë dhe njëkohësisht duke ju drejtuar këtë pyetje, më sillni ndërmend profesor me disheun, profesorin e lëndëve inxhinierike, i cili mori pjesë gjallërisht në grevën e Uris dhe njëkohësisht prej respektin më të madh dhe mirënjohje për të gjitha ata grevistë të lëvizjes studentore dhe pastaj popullin, ne mësuesët së bashku me nxënësit që vinin pranë jush dhe ju mbështesnim. Pa na u trembur qerpiku i syrit. Lëvizja studentore ishte shumë e rëndësishme sepse që në fillimet e saj pati një karakter të demokratik. Të gjithë ne, pavarësisht binive të ndryshme dhe marrëdhënieve shumë tensionuame që mund të kemi pas njëri me tjetrin, e kemi respektu tjetrin si pjesë tanës edhe si përfaqësues studentëve. Ato zgjedhjet e para demokratike në shtetin shqiptar ndodhen në qytetin studenti me 11 dhjetor, kur studentët zgjodhen profesorësit me shkute Karamizalia. Edhe fakti që mërën nat grup ishin gjysma e njerëzve që asë nuk ishin kënë pjesë e demonstratave, është një shenjë qartë e nivelit të kuptimit demokracisë që kishin. Lëvizja studentore është rëndësishme sepse solli pluralizmin. Pluralizmin, Ramizalia nuk ka pas nërmën me dhanë pluralizmin, sepse ka ditë mirë shumë që nuk ka pas mundësi për me majtë qetësinë dhe paqen shoqënore, në qovë se do t'ju hiqte pengesa dhe do të shpërthejte vullnetje mënimi i liri popullit. Njerëzit ishin shumë të palumë të natëpi, por në njëtën ko ishte dhe i moment romantizmit i madhë, njerëzit kishin shpresë, jashtëzakonisht shumë që në të ardhmen do të bashin gjanat ma mirë. Dashi,
Lëvizja studentore nuk jam unë, nuk është tjetri. Lëvizja studentore janë gjithë studentët. Gjithë kanë pasë për rolin e vetë. Ne gjithë jemi bërë shprejës të vullnetit tyne. Edhe kur flasim për vetveten edhe për shokë tonë, flasim me shumë përvojtni, sepse nuk ka një individ që mundet me dalë me thanë që unë gjithë kohën, sepse aty ka kënë masa, ato kanë kënë njerëzit, ato i kanë marrë venimet. Kur ke marrë venimin e drejtë, kanë mështetë, kur e ke marrë të gabumë, të janë kundërvu. Me gjithë dhe greva u rrisë, metet një moment shumë kritik, sepse është momenti me të vërtet kritik, sepse studentet, në veçanti shoqata Fanoli, unë kam kënë kryetari shoqatës Fanoli, në atë kohë, po edhe komiteti drejtu, si që ishin Ben Lika, Ben Sula, Mon Bushati, Edvin Shvarci, Alban Pici, Vilsa Dade, e tjertë, Gjeni Tanini edhe me radhë, gjithë kanë kënë një grup shumë, edhe si që përmente edhe ju, profesor Medishehu, e profesorët e tjerë, si që ishin Ugë Buçpapa e tjerë, kanë kënë njerës që me të vërtetë e kuptu në rëndësinë e momentit historik, i cili kërkonte që bërthama e vërtetë e legitimitetit sistemit atëhershëm, figura e Enver Hoxhës, e cila ishte e paprekun, nuk ishte e pajtueshme me vendosjen e një sistemi demokratik edhe pluralist. Sepse nuk mund ta kishte Enver Hoxhën mund midis sheshit Skënderbej edhe ti shifshet Burgosin duke shku me kërku ose me besu që po jeton në një sistem demokratik, ose me pa njerëzit që pritshin një të ardhme tjetër me besu në atë. Mirë po në të njëjtën kohë, kur ne morëm vendim që kjo grevë do të bante, do të organizonte vetëm një qëllim, heqjen e emrit të Enver Hoxhës, qëllimi ishte që të çliroheshin jo vetëm njerëzit që kishin vujt në sistemin e kaluar, jo vetëm studentat, jo vetëm shtresa e gjane, e fshatarësisë, e kathunarisë dhe punëtorët, por shtresat urbane, por në të njëjtën kohë çliroheshin edhe ato që në të vërtetë ishin forca me të vërtetë e madhe e sistemit, antarët e Partisë Punës, edhe mi gjitha çliroheshin profesionistët. Sepse e ardhmja e vërtetë e shtetit shqiptar në atë pikë kritike, ishin profesionistët, ishin inxhinierët, ishin doktorët, ishin njerëzit që kishin menaxhu nërmarrje e agronomet e tjerë, cilët e dinin se si duhet të veprohe edhe një mënyrë shkencore në sistemin e ri ekonomik dhe politik në cilin do të hynim. Pra ne na, kjo grevë është një nër momentet ma kritike, ma të papërsëritshme, është një nër momentet ma transishme në jetën tonë, sepse kemi organizu e drejtu pa pas mështetjen, e bilen kundërshtim të hapun me partitë politike të atëhershme. Dhe më thamë përfshi këtu PD-në, Partinë Demokratike, Partinë Punës që ishte në atë kohë, Partinë Republikane, gjithë tjertë. Kjo ka kënë një lëvizje me nëme mirë, një strategji në cilën ne kemi njek qëllimin e mobilizimit psikologjik të masave duke kriju një precedent që në Shqipëri nuk u njifte deri atëherë. Modeli që kemi njek ka qenë modeli Trepqës, edhe jam rritëm që mrena 2 ditëve duke bashkëpunu shumë me sindikatat, sepse sindikatat erdhen e na pyetën një takim, më thanë mua dhe tjerë se që mund të bëjmë, edhe ne ju thame që rruga ma madhe e ma mirë është në mobilizu popullin. Edhe ato me të vërtet sindikatat u tregun të minatorve në veçanti, u tregun shumë të fuqishme dhe të nesërme një gjithë populli erdhin sheshin e qytetit studenti. E tashi, këto janë momente kritike, këto kanë kënë fillimit e tranzicionit, por kontributi asaj lëvizje është shumë i madh, është i çmueshëm, edhe me kohë do të vlerësohet do të thonë, për atë që në të vërtetë është pika, është një ndër kontributet më të pastra në tranzicionin shqiptar, sepse nuk ka pas as kërkush prej pjesëmarrësve nuk ka përfituar, do të thonë, prej kontributeve sa ka përfituar krejt populli shqiptar, gjithë shoqënia shqiptare, edhe ardhmja, sepse është një model për të rritur më njëjtë.
ju keni botuar librin mjaftë lexuar për rallat e tranzicionit shqiptar dhe ajo që do të më bëjë gjithmonë përshtypje në shkrimet tuaj analitike që i lexoj me një vëmendje të posaçme është se ju përdorni pa limit epitetin Paria e Tiranës, të cilën edhe e keni e mendoni që është shkaktare e të gjitha vuajtjeve në Shqipëri dhe të popullit shqiptar dhe njëkohësisht pretendoni se Paria e Tiranës drejton me një mendësi të pagdhendur katundareske. Cili është komenti juaj? Në gjitha shoqënitë ka një grup njerëzish të cilët janë specializuar në fusha të caktuara, edhe të cilët e njohin jashtëzakonisht shumë mirë mënyrën si funksionon shteti, ekonomia, shoqëria, propaganda, edhe një farë mënyret, këto janë ai grup njerëzish të cilët ose nxjerrin drejt një popull ose ja fikin derën sistemin. Në rrasin tonë, ne kemi kënë një shoqënitet e izolume, në cilën kanë kënë vetëm tre loje grupime që e kanë ditë me të vërtetë se që nodhë në të vërtetë në botën e jashme. Pra ishin drejtusit e shtetit tasaj kohet, ishin njerëzit që kishin dalë jashtë për vizita, doktorët, mjekët, inxhinierët, njerëzit që ishin edukuar, si që ishte Saliu, Skali Berisha, Skander Gjinushi, tjetëri e tjetëri, edhe ishin ato që ishin eduku jashtë ose kishin jetu në periudhën e pushtimit në nërmjet dy luftrave ose në periudhën e sunimit të Amedzogut. Tashti, kjo ishte paria jonë. Në thel paria jonë ishte në blok, ishin strukturat elitare të partijës punës, që masa antarve të partijës punës, jo oficerët, jo kuadrët e tjerë, ishin njerëz që ishin dalë jashtë, njerëz që ishin edukuar jashtë, njerëz që kishin marrë ekspertizë jashtë, ishin profesorët, ishin intelektualet e tjerë. Kur erdi viti 1990, momenti kthesa jonë kritike, populli shqiptar në vend që gjente udhëheqjen e vërtet duhun të këto njerëz, gjeti një tur njerëz që cilët kishin menen vetëm për më pasuru vetë, shemë Gramoz Pashku menon të privatizimin e kombinatit, ma te për se menon të se si do të zgjidhë dhe halët e popullit shqiptar, ose tjetri e tjetri. Edhe sjellja e tyre gjatë tyre 20 sa vjetëve, ka provu haptazi që këto njerëz nuk kanë pas parasysh interesat e vërteta të popullit shqiptar. Gjithë këto njerëz kanë menu vetëm e vetëm për pasurimin e tyre. Edhe kur u vun në kryt strukturave politike, atëherë ato gjeten zgjidhjen logjike të justifikimit të pasurimit pa skrupull, të shfrytëzimit e të skllavnimit shqiptarve, duke thënë që kështu është e gjithë bota, kështu është e gjithë kapitalizmi, gjithë duhet jemi kështu, sepse kjo është rruga ku duhet ecim e tjerë. Mirë po në këtë proces e sipër, ato shkatërruan të gjithë atë strukturë ekonomike që ekzistonte në shtetin shqiptar, mirë, fabrikat, deri dhe drenazhimin e fushave, dhe krijuan mundësinë sistemin e edukimit, shëndetësisë, çdo gjë vetëm e vetëm që të pasuroheshin vetë. Edhe në këtë rrugë sipër ato kanë bërë krime të panumërta, të pashëmta. 1.5 milion shqiptar janë rrugave të botës. Kena mush trotuaret e botës me mishin e bardhë. Vetëm një vit janë shit 4700 fëmijë shqiptar janë gjetur duke u trektu në rrugët e Greqisë dhe Italisë. Paria jonë tash i ka ardhë një pikë në cilën të amajnë për popullin shqiptar. Janë ba një pari oligarkike, sepse kontrollojnë ekonominë, janë një pari e cila është politike, sepse kontrollojnë gjithë parit politike, janë paria propagandës edhe e mjetëve të informimit, sepse kanë pronë gjithë gazetat shtypin e tana, dhe mi gjitha janë një shtres shumë e ngusht e cila bashkëpunon në mënyrën ma dukshme edhe pa farë skrupush me njëri tjetërin për me vjedh, për me grabit, për me dhunu, për me korruptu, për me degeneru popullin shqiptar. Si pse i qujmë pari nuk i qujmë elit, elit janë të përzgjedhunit, elita janë ato që punojnë për popullin e vetë, elita janë ato që sakrifikojnë jetën e vetë në shërbim publik. Na kena njerëz elit, ata shofish historinë tonë, Bajram Zurri ka kënë shatara në oshtar në sytë e dikuj, por nuk ka pas shkollë, por ama është elit e kombit, si që është edhe Fanoli, si që është edhe tjetëri, Luigi Kurakuqi, me ra,
Njerëzit cilë t'i apin popullit, ato janë elita. Njerëzit që kërkojnë me vjedhë prej popullit, ato janë paria. Këto janë pari, edhe janë paria ma nëjt e ma degenerume që ka dalë në herë në faqet kombit shqiptar. Në librin Prallat e Transicionit, ju keni përmendur me fakte kokëforte dhe bindëse se Shqipëria e drejtuar nga paria e Tiranës është në qorsokak dhe jepni mesazhin të ikin nga sytë këmbët. Njëkohësisht dua t'ju pyes se si ta kuptoi lexuesi apo teleshikuesit e shumtë me këtë mendim që juve jepni dhe mesazhin e fortë që jepni nëpërmjet librit tuaj. Gjenia është një krizë e zakonshme. Unë e kam thënë këtë ka 3 vjet, e kam pas parashikuar që do të vinë këtë pikë, e kam parashikuar që do të vijë të bëhet edhe më keq. Gjenia është në pikën kritike për arsye sepse shteti nuk është në gjendje me marrë më borxh. 1. Nuk kanë gjendje me privatizu. 2. Nuk ka industri. Industria shqiptare e vetëm 8% prodhimit përgjithshëm kombëtar. Gjysma popullsisë jeton fshat, po toka nuk punohet. Emigrantët nuk janë duke dërguar më tolla, para në masën që kanë dërguar përpara. Emigrantët tanë po kthehen. Shteti do të detyrohet tashti me pagu borxhet, do të detyrohet me majt 107.000 buxhetor, gjatë cilat shteti shqiptar nuk mundet me i bama. Pra, kushdo që do të marrin në dorë makinën e shtetit me në shtator kur të bëhet qeveria, se do të kemi ja 2 muaj rrëmuet e pritshme, kushdo që do të marrin në dorë qeverin, do të gjinet me një arkë shtetit që është bosh, pa mundësi privatizimit, pa mundësi financimit, me një shoqëni të uritun, sepse në shtetin shqiptar gjithkush pret prej shtetit. Janë 2.800.000 banorë që jetojnë në shtetin shqiptar, 107.000 vet jetojnë duke marr rrogën prej shtetit. Shtoj i këtyre edhe 500.000 pensionistët, shtoj i këtyre edhe 140.000 njerëz të cilët jetojnë vetëm me ndihmë dhe me asistencë shoqënore e tjerë. Pra gjendja është tetë kritike, shteti është i rënë i falimentuar. Ekonomi nuk ke, edhe këto njerëz nuk do ta taksojnë vetvete. Ato do t'i drejtohen shtresave të mesme, dyqanxhive, prodhuesve të vogël, edhe popullit duke kërkuar me rrit taksën e pasurisë, mi pronat e patundshme e tjerë, vetëm që të shmangin me çdo kusht mundësitë e taksimit të vetvetes. Pra ne na gjenia është në krizë të thellë. Në lidhje me njerëzit që dojnë me ikë nga sytë këmbët edhe me vetë parinë, mendësia sunuese është që në shtetin shqiptar, vidh sa të mundesh me vjedh, bëj sa të mundesh me ba, por merre mënena atë trastin me para që ke të vjedhur, na siç i shohim këto që kanë ardhur na sillën rrotull në për Brooklyn, në për Florida, e në Bronx e tjerë, dhe jeto me parat e krimit që ke vjedh, sepse nuk nënshkohet krimi në shtetin shqiptar. Kjo është logjika. Pra ne na ato ecin me këtë parim. Sa janë në fuqi, do të bëj çat mundë me ba, për 7 muaj, do të bëj si që bani Ilir Meta për 7 minuta, do të vjedhë 700.000 euro, do të bëj vetën rahat për 7 breza. Kjo është mendësia, kjo nuk është mendësia shtetarve, kjo është mendësia banditve, hajnave, cubave, sepse një shtet i cili drejtohet për njerëzve që e kanë menen me vjedhë, nuk ka me bënë njëherë hajrë, nuk do të bëj prokopi. Dikush duhet me rujt interesin publik, interesin e popullit. Ashtu kultivohet e mira një shoqënie. Ashtu mësohen njerëzit me dashnë njëri tjetër, me dashnë edhe shtetin e kombin e tyre. E këto nuk në lejojnë, nuk kanë me në leju, sepse mendësia t'yne është pikrish kjo, vidhë sa të mundesh me vjedhë edhe ikë nga sytë kamët. Ju jeni një lektor me shumë përvojë, siç e përmenda dhe pak më parë, në një nga universitetet më të mirë njohura, jo vetëm në Amerikë, por dhe në botë. Cili është ndryshimi midis arsimit amerikan dhe arsimit shqiptar? Ardhmja e një populli është janë njerëzit e edukuar. E për me eduku diken, do më thanë, nuk e bën dot njeri unë qytetar për, nuk e, ose shtetas të mirë, të eduku mirë të sjellshëm. Do më thanë vetëm me shkollën, ama e bën një teknokrat mirë, e bën një në punës të mirë, e bën një inxhinier të mirë. Ajo që ka ndodhur me ne është se gjatë periudhës së sistemit më parshëm,
dijet që morëm fushat profesionale ishin shkencore, do të thonë inxhinierët e mjekët e tjerë, ishin agronomët e tjerë, ishin shumë mirë në nivel të pranueshëm e të kënaqshëm shkencor. Si e dim sepse kanë ardhur këtu dhe janë integruar shumë lehtë në fushat e tyre të profesionit. Mirë po, që notën në atë kohë ishte se ne nuk ishim anën qytetare, lirin, për me menu ose me vepru nërshë. Ta shi, kjo që ka nëllë që po vazhdojnë të nëllë ditë për ditë, është një shkatërimi plotë sistematik i sistemit arsimorë dhe i sistemit universitarë. Universitetet në Shqipëri janë si këpurdat, nuk e di a e dini, po janë 63 universitetet private, edhe shteti shqiptar pranon më tepër studenta në shkollë se sa ka rritje natyrale të popullsisë. Edhe gjithë këto njerëz cilët jetojnë me edukimin, profesorët e nënpunësit e biznesmenët e tjerë, e kanë kthyer këtë një fushat shumë fitimprurse. Mirë po, njerëzit nuk po edukohen, profesionalisht janë të jetmangët, punë nuk ka, sepse një shtet nuk mundet me kenë popull intelektual, sepse kemi edhe një shprehje popullore, una ga, tia ga, po gomaren kushen ga, dikush do të merret me butësin, dikush do të merret me industrin, dikush do të punoj token. Shteti edhe shoqënia duhet që me i dhanë dignitet edhe ati që ka shkollën e edukimin, edhe ati që është me të vërtet baza, themeli i shoqënisë ai që prodhon. Kurse në shtetin shqiptar, kjo shihet vetëm si mënyrë pasurimit, është një sistem edukativ shumë i varfër, është pavlera, ne thjesht po përgatisim njerëz bosh për emigrimin që do të jenë kamarierë me diplomat marrë në universitetet shqiptare, por jo më tepër se kaq. Pak prej tyre kanë mundësi më integru në shoqëninë në cilat do të vinë. E dallimi me këtu është si nata me ditën, shoqënia amerikane është një shoqëni e cila krijon mundësi të mëdha për njerëzit për me u integru në ekonominë, në gjitha fushat, por me cilësinë e duhur. E lexova me kujdes librin Prallat e Tranzicionit dhe në kapakun e pasëm ju keni dy komente të dy shkrimtarve, Baca Adem Demaci, që njihet si Mandela shqiptare, dhe komentin e shkrimtarit Kiço Blushi, ku nëpërmjet librit gjithmonë pash Parinë e Tiranës. Dhe janë dy shkrimtarë që janë trajtuar krejtësisht ndryshe, dhe cili është komenti juaj për ta? Sepse unë e kam konsideru, unë dhe botusi e kemi konsideru drejt përfshimin e komenteve të Zotit Blushit, Bacit Adem, gjanat janë shumë atë thjeshta. Bacit Adem Demaci është një figurë e jashtëzakonshme e kombit shqiptar, është një model që unë edhe shokët e mi e kena adhuruar gjithmonë, edhe në kohën e sistemit më parshëm, kena lexuar librin e tij, Gjarpit e Gjakut, kena njoft historinë e tij, edhe kena kenë shumë të lumtur, sidomos momentet kritike të historisë Kosovës me bashkullu me te. E për mua është nërë që i batë si Adem ka thanë atë që ka thanë, është për mua ndoshtë epitaf një jetën tem edhe më ka obligu jashtëzakonisht shumë. Po ashtu dhe komenti i Zotit Kiço Blushi është një komenti cili ka vlerën e vetë jashtëzakonshme, sepse duke kenë edhe pjesë e Parisë Tiranës. Kiço Blushi me atë koment ka të regu se vërtita nuk mundet me umshe, nuk mundet me umanipulu, edhe ai duke shprej vlerën e analizave që janë ba, ka të regu se e ka kurajën qytetare civile për me vlerësuar. E pamërësisht se binit e ti e janë të nëshme prej me politikisht, ne të dy jemi pajtu në faktin që gjenja është jashtëzakonisht kritike, të dy pajtohemi në faktin që shkaktari kryesor për këtë gjenja është Paria e Tiranës. Në përmjet shkrimeve të ndryshme analitike dhe në përmjet librave që ju keni botuar, vazhdimisht dukeni sikur e dënoni mjaft ashpër qeveritë e ndryshme të Shqipërisë. Dhe Shqipëria është po lëngon si intelektual, si pjesë e elitës shqiptare. Cilat janë disa nga zgjidhjet që ju i jepni popullit shqiptar
dhe pjesës së intelektualve që ta marrin në torë fatet e kombit shqiptar. Shka, ne jemi një popull i vogël, ne jemi një popull i cili ka fatin e madh me pas një identitet kombëtar të konsoliduar. Jemi një popull që kemi vlera të jashtëzakonshme, morale, cilat i kemi manifestu edhe në vujtjet e jashtëzakonshme që kemi kalu edhe në gurbet këtu në Italië, kudo ku kemi kene në Greqi, e me rrallë. Jemi një popull që kemi shtetin tonë, jemi një popull që kemi një rini të jashtëzakonshme me një vitalitet që të mahnit, kemi lidhje shumë të forta e tradita familjare cilat në bëhen nërë, kemi shpresën e madhe që në këtë kohë të vështirë, si që është momenti historik në cilin kalon bota, të mundëm i për me gjithë vetë vete. E këtë do të mërime e gjithë duke përdorë tanto elemente që përmenda ma për para, e duke nërtu një sistemi cilit jeti drejtë, i cilit japin mundësi gjithkujt për me gjithë vetë vetën, me kenin e rumë, me dignitet, i mërojtun në fushën e shnetësis, me mundësi me u eduku, me mundësi me u punësu, me mundësi për me pas gjitha drejta qytetare morale që i takojnë njëriët. Tashti, një sistem i tillë do të ishte një shtet komb ideal, si që kanë gjithë tjertë, do të ishte një sistem i cili do të kishte struktura demokratike, një ekonomi tregu të institucionalizume, në cilin do të mërohen produsit kombëtar, një vend cilin edhe bujku do të kishte mundësin për me kenë në gjenje, jo vetëm për me jetu mirë, do të ishte një sistem i cili në cilin ne do të kultivonim këto vlerat vërteta, që ne kemi demonstru dhe në pranem. Do t'ishti një sistem i cili do t'na lejon të ne me tërhek kontributin edhe me afru njerëzit tanë matë mirë që sot kontribuojnë në shëshnit e tjera. Do t'ishti një sistem i cili do t'na lejon të me pas një shtet të pa korruptum, një sistem drejtësie të pa korruptum, një vend cilin e drejta pronës vëhet në vend, një sistem i cili kryon njerëzve mundësi për me zhvillu potencialin e tyne, një sistem i cili vend pa drejtësi të shkume dhe nuk lejon më përsërit ato mas njëherë, dhe një sistem i cili na lejon me nejnë pache me tjertë. Këto më rrihen me menqëri, më rrihen në përmjet kultivimit të strukturave politike shëshnore që më shtetën identitetin shqiptar, në vetë dijen se jemi shqiptar, së mundemi me kënë tjetër, edhe në këthimin e këti identitetit në forcën e vërtet pozitive për me kryu një shëshni tre, një shtetë tri, me rigjallnu komin ton, ekonomin ton, shtetin ton, shëshnin ton civile, partit tona politike, edhe duke bërë çdo gjë që tjetë mujtun me shmangdasit, fetare, krahinore, liksi që në zjarin kokë gjithkohen, dhe me kryu një shoqëni e cila tjetë moderne, bashkohore me një fjalë, po dhe të nalejojnë ne për me zhvillu potencialin tonë matë plotë. E kjo është e mundshme, kjo do të bëhet, o do të bëhet mas një përplasje shumë të madhe me Parinë e Tiranës. Nga gjithë këto gjëra që juve i shpreni kaq botërisht, a e keni ndjenjën në frikës po të ktheheni në Shqipëri, ose kur ju flisni ka qapur në mediat të ndryshme? Unë nuk që numrej vetin për trim, por nuk jam asaj që frikacak sa mendojnë njerëzit, se unë jam njeri që kam dalë për me vdek midis sheshit Skënderbej, kam dalë dhe më thanë krejt vetëm me një grup studentësh me organizu demonstratën e parë politike në 45 vjetë në shtetin shqiptar. Edhe nuk jam njeri që njifëm si frikacak. Por trimi i mirë me shokë shumë, profesioni jem nuk është profesion me kënë trim, dhe më thanë me marë pushin, se kam pa profesion, por mendoj që njeri ju duhet me jetu, me zhvillu potencialin e vetë aty në fushën cilin është ekspert. Unë jam njeri që më zhdan fati me u eduku dhe me mësu për politikën e tjerë, e këshu të shi është ajo që nëllë me mua me tjertë është pikrish kjo. A ka vlerë njeriu që ti përbalesh me një gjarpër? Nuk e din se i ke gjarpënin për para. A ka vlerë njeriu që të thëtë rruju se ja ku ke gjarpënin, që është puna që përboj unë dhe kolektemi intelektual, apo njeriu që të thëtë ja ku ke gjarpënin, më rëdhe i shkop,
nërsa ti rrin, ai shkon me mytë gjarmin që dhe me të hangër ty. Pra, ti duesh me ba pjesën tane, intelektuali duhet me ba të vetin. Në këtë pikë, kjo është zgjidhja që unë kam ba, detyra e më është me thanë të vërtetin, unë jam të ju thanë njerëzve atë që aty nodhë, jo sa të nuk e dinë, gjithë e dinë që ashtë të nodhë, por unë jam të ju besu që jam duke e thanë të vërtetin pa dëreza, pa hije, pa dyshim, pa kërgja. A kam frikë? Frikë s'ka. A mundë më këty në Shqipëri, unë në Shqipëni shkoj gjithë kohën, nuk kam ikë në herë për Shqipënijet, unë jam i mërgun politikë, si që janë shumë tjerë këtu, kam hek edhe unë shumë keqë si shumë emigrantët tjerë, por në Shqipëni do të shkoj, s'kena rrug tjetër, është vendi jonë, na nuk kena sa, do që të kërkojmë, mas mushit me shku për arsina tjera, do të shkojmë me kërku i copë vërë, se do në me dekë dhe në i ditë. Faleminderit profesor Rama për këtë intervistë dhe në emër të teleshikuesve të shumë ju uroj shumë suksese në detyrë kaq të rëndësishme, kaq intelektuale dhe që i shërbeni vetëm kombit. Mirë dhe ju zoja Zylo edhe zoti Zylo është një kënaqësi me ju pa dhe me ju falenderoj shumë për kontributin tuaj të jashtëzakonshëm. Faleminderit. Shumë bashkëdhetar ndoqët intervistën me profesor Shinazi Raman për televizionin Alba Live, Kozeta Zylo, New York.